Rikthehet Prive për një tjetër super sezon në terminin e kohrave të dikurshme. Nga kjo javë, bashk që do të shtun nga ora 19:00. Zoti mon ka pa, ty të unë ka pru. Ekskluzivisht në një nga intervistat e rralla të saj, Fifi. Gjithçka mbi mëmësin dhe pikpyetjet e publikut. Çfarë raportin bën sot me Adrola Dushin? Unë asë nuk është që kom prish një mardhanje, asë nuk është që kom dërhy në një mardhanje. Kush me kou pajtua në estrad dhe kush përjetoj të merrin nga hajnat? Seven Saraqi, gati për të bërë zhurm pas qëtsis, sa të famshme shqiptare, ndaluan në shtëpinë e tij në Miami. Mikasa, sukasa, my house, your house. Vera bereqetshme e të famshmeve shqiptarë, cilët nga artistët u paguan më shumëti, Prive sjell të dhënat konfidenciale. 60 sekondat shumë zohën me dy. Të shtunën nga ora 19:00, ku tjetër pos në Klan Kosova, e me këtjetër pos Libertas Pahiun.